gjendë me këtu para një tank si që është një dëshmi e luftës së fundit, luftës së zhvilluar të UÇK-s dhe të forcave serbe. Në vitin 1998, në 24 korrik, gjendemi në vendin ku pas nesh, me njëherë pas nesh, në lagjen Kroni, në vendin e quajtur Palana, është zhvilluar lufta e parë ushtri e çlirimtare Kosovës që ka zhvilluar luftën e parë me ushtrinë serbe. Në fshatin Fushtic e poshtme të komunës së Drenasit gjendet ky tank serb i cili ka mbetur nga periudha e luftës së fundit në Kosovë. Gjashtëdhjetë-tetë vjeçari Faik Jonuzi thotë se kujtimet për luftën janë gjithmonë të freskëta sa herë që shohin tankun serb. Këtu në këtë vend ku jemi tash është pak në anën e gjatë. Po shifet jo vendi këtu ka qenë kjo tanks e vendosur ku në vitin 1999, qërëshorë dë vitin 1999, kam betë kështu si shkretirë, por për neve shumë rëndësishme, për neve shumë rëndësishme, që dëshmonë se në këto troje ka qenë dikush që i ka dalë Zotë Adheut, e aja ishte ushtria shlirimtare e Kosovës, së bashku me popullin e saj. Kjo tankë së tregonë, tregon krejt atë luftën që ka bërë gjatë asaj kohë në vend, ne kemi qenë shpërngullur në malet e Berishës, në atë pjesën mrapa jush që e shifet, e që prej këtu, nga këtu, ka gjuajtur vazhdimisht 3 ditët e fundit dhe nga ajo ka eksplodu si të shifet se nuk mundemi mi mshef ndoshta dësande, është realiteti ajo, por në pamundësi që ata të hynë të popullata shqiptare që ka qenë vendosur në për ato lugina që shifen, andaj, ka gjuajtur vazhdimisht. Ka gjuajtur vazhdimisht. Kjo këmë është një arme fort, e thashe pak më heret, por ushtria shlirimtare e Kosovës ka pas një arme më të fort, sësa kjo, e sa arme tjera që i ka pas Serbia e që ka qenë vullneti dhe dëshira për shlirimin e Adheut. Zotri Faiku, i cili ka shërbyer edhe si ushtar në luftën e fundit në Kosovë, thotë se nga dita që ky tank është vendosur në fshat, shumë orë të historisë janë mbajtur pikërisht në këtë vend. Unë edhe vetë kam qenë pjesëtar i UÇK-s, jemi marrë në përgjësi jo vetëm une, por në përgjësi fshati jonë. Ka qenë një mënyrë pritës shumë i madhë i ushtrisë lirimtare të Kosovës, që me bukën që ka dhanë për ushtarët këtu, gjdo familje ka dhanë kontributin e ti. Kam qenë udhëheqës i shkollës, kam punuar në këtë drejtim ma veç nga vitit 68 e këndej. Pjesa më e madhe e njerëzve është marrë me te, pastaj pas kthyerjes tonë nga pas lirimit jemi kthy, ka qenë vendosur këtu tanksa, kemi marrë me mjetet të fshatit, me mjetet tonat, të gjithë sa kemi mundë me kontribu dhe kemi bërë një bazament këtu që shifet dhe e kemi vendosur tanksin këtu. Na mbetet që edhe bëjmë kërkesë organeve komunale, kuvendit, që të na ndihmojë në rrethojen e saj. Për arsye se kemi edhe plane tjera të bëjmë. Një rrethoj, pastaj mbjellën e një lulishte këtu etj. që ka mjaft punë. Do thotë, e gjithë kjo ka qenë është një histori e veçantë për fëmijët tanë që shumë orë të historisë mbahen edhe këtu.
Madje zotri Faiku thot se ka shumë vizitorë që kanë vizituar këtë vend, të cilët kanë shprehur interesim për ta vlerë këtë tank, i cili ruhet si dëshmi e luftës së viteve të 90-ta në Kosovë. Vazhdimisht jam i lidhur me të, për arsye se edhe më një herë pas luftës, në ditët e para pas luftës, kum pas oferta që kanë ardhur njerëz, edhe më janë drejtu me shitë këte. Edhe besoni, që plet çantën dollar të Amerikës, e ka pas, Shqipërisë kanë qenë, nuk e di kur shkanë qenë. Tash drejtën me tregu, edhe që çantën me tolla, veç me në dhonë, për dy orë tha, une këte e qesën kamion. Punë për mund që ka baj. Edhe nuk është dhonë. Edhe 10 edhe 100 të merren ato, ato nuk janë, nuk është vlera e kësaj që kemi këto. Dhe thotë është një dëshmi që na tregon për rëndësin që ka kjo tanks për fëmijet tanë, për generatat e reja, që të kujtojnë edhe sakrificën e madhe që ka bërë populli jonë